Unë sot kam një ftesë për historian. Ku jeni? Ku jeni? Pse nuk shkruani? Pse nuk thoni të vërtetën? Flisni me të vërtetën. Nuk dëmton askën. Është detyra jonë që të thonë të vërtetën. Dhe unë i ftoj sinqerisht. Hajde të hapim një kapitull të ri. Hajde të themi, si të jemi ne shqiptarë. A ishim ne i vetmi kom që gjatë luftës dytë botërore guxum të qëllojmë me pushkë kundër fashizmit dhe nazizmit. A nuk ndolli kjo në vendet e tjera? Nuk ndolli në Çeki? Nuk ndolli në vendet e tjera? Shqiptarët po, qëllon. A jemi ne të partë në lvizin antikomuniste? A ndolli pas sa vitesh në Hungari, në 56, në 70 në Poloni, pas 30 vitesh? Ne do të jemi krenarë. Shqiptarët, atë dashuria, flamuri, na kanë majtë në mjetesën tonë mira vjeqare. Këto burra e kanë dashtë këtë vend. Këto burra kanë luftu për këtë vend. Këto burra kanë sakrifiku për këtë vend.